një ditë e jashtëzakonshme. E gjithë Shqipëria sot ka qenë në duart e opozitës, në pushtetin opozitës. Dua të falenderoj me minjojet pa fundme, të gjithë të rinë, të rejat, qytetarët që ju përgjigjen ftesës së opozitës në këtë hap të madh të mosbindjes civile sot. Dua të falenderoj gjithashtu edhe qytetarët shqiptarë në përgjithësi që shmangën, bën gjithçka që të shmangin përplasjen në këtë ditë dhe ju bindën thirrjes së opozitës në me heshtjen e tyre duke qëndruar në shtëpitë e tyre. Dua të bëj me dije se sot ka qenë një ditë e zezë për narkoregjimin dhe bandat e pushtetit. Të tmerruar ata kanë sjell narkopolicin në çdo kryqëzim me qëllim që të intimidojnë opozitën. Por me këtë sjellje të tyre ata s'kan dërguar asgjë tjetër përveç se janë në panik dhe mosbindja civile ka filluar të jap frutet e veta. Qëndresa, rezistenca jon do të vazhdoj. Mosbindja civile do të jetë ajo që do të sjell zgjidhje Shqipërisë dhe shqiptarëve. Qeveria teknike është alternativa pa diskutim. Pa diskutim. Qeveria teknike është e vetmja zgjidhje për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Cili është destinacioni i radhë, zoti Noka? Ju përmendët pak minuta më parë Surelin. E shmangën sot, por nuk e shmangën gjithmonë. Do të ketë mosbindja civile, do të vazhdoj. Do t'ju njoftojmë për hapat e radhës. Por një gjë të tjerë i sigurt, kthim pas nuk ka dhe qendresa dhe rezistenca do t'jap frutet e saj. Faleminderit. Faleminderit. Arritëm. Arestina, arritëm ato që thash. Faleminderit. Ka përfunduar zoti.